propozitën shkaku ushqyrjes së statusit të vendit kandidat, tregon dështimin e Ministrisë të Jashtme, e cila nuk kisha asnjë lloj strategjie për të bindur vende skeptike. Akuza u bën në Komisionin e Jashtëm, gjatë prezantimit të buxhetit. Për deputetin demokrat Aldo Bumçi, i cili ka qenë dhe ish ministër i jashtëm, përgjegjësia është e ministrit të jashtëm Ditmir Bushati, i cili nuk kishte asnjë strategji dhe vizion për të bindur vendet skeptike. Ne dështuam në marrjen e statusit të vendit kandidat. Dhe në këto 3 muaj, numri vendeve kundër u rrit. Numri vendeve aktive që na mbështesnin ra. Dhe ne pam që Ministria Jashtme, Ministri Jashtëm nuk ishte as strategji, as vizion për mbështetur Shqipërinë, tha që Ministria Jashtme nuk është agjenci lobimi, në fakt është agjencia e lobimit e intereseve të Shqipërisë. Gjë që kjo ministri dhe ky ministër dështoi ta bënte për të mbështetur Shqipërinë në këtë moment historik. Por për kreun e diplomacisë Ditmir Bushati, Këshilli vlerësoi punën e qeverisë, çfarë tregon se majoranca ka vullnetin për të përmbushur reformat, ndërsa në lidhje me procesin e integrimit, Bushati sqaroi se integrimi dhe rekomandimi janë çështje të ndryshme. Janë dy procese të cilat nuk janë të njëjta. Dhe dim shumë mirë qëndrimin e Komisionit Evropian, qëndrimin e 20-shëm të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian të reflektuara në konkluzionet e Këshillit të Ministrave, të cilët janë të qarta si drita e diellit, që vlerësojnë me nota 8 pozitive ritmin e ri të reformave të ndërmarra nga qeveria. Nga ana e saj Arta Dade, që mban edhe funksionin e kryetares së komisionit, tha se përgjegjësia e madhe për mosmarrjen e statusit i takon qeverisë së kaluar që drejtohej nga demokratët.